Mirë mbrojtë ndërua të rishikues, mirë se keni ardhur në emision Ekopolitik. Çfarë po ndodh me pensionet, ajo çfarë dietësh që kemi patur ndër vite reformat të pensioneve, shpeshe në media dalin ato që quen vendimet e qeverisë përsa i përket rritjes pensioneve dhe kështu me radhë. Dhe gjithë një shihet si kur në pak muaj ose në vitin e ardhshëm do kemi rritjet pensioneve dhe gjithmonë ka një lloj pritshmërie nga qytetarët se çfarë ndodh me ato. Faktikisht është që besataja e pensioneve urbane është 15.527 lek, ndërkohë që për zonat rurale është 8.808 lek. Pra, sërish flasim në mesatare ose nën asaj që është minimumi jetik për shtetin shqiptar. KLSH-ja, Kontrolli i Lartë i Shtetit, gjithashtu ka bërë një studim për sa i përket minimumit jetik në Shqipëri dhe skemës së varfërisë dhe për diskutuar përpikërisht për këto tema që janë shumë sensitive për një vend varfër si Shqipëria, ka dëgjuar zotin Kosta Berapa, mirëmbrëma se keni ardhur. Mirëmbrëma. Zoti Fatos Shoçoli, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zoti Kastriot Sulka, faleminderit që po na ftesë, mirëmbrëma. Dhe panelet suaj, mirëmbrëma. Në librin tuaj Përkthimi Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, Përkthimi rritjes ekonomike në mirëqenie, ai që flitet shpeshherë është që kemi rritjen ekonomike më të lartë në Ballkan, ministrat ekonomik të Shqipërisë thonë që jemi duke ecur mirë, ndërkohë qytetarët thonë që kjo nuk ndjehet detyrimisht në uljet të varfërisë apo në jetën e tyre të përditshme. Tani fakti është që duke ju referuar librin, por duke referuar edhe të dhënave zyrtare, rritja ekonomike është ajo që është, pra ka rritur në nivelet 4%. E pa mahushme është 4%. Po, 4%. Ne gëzojmë, do të gëzojmë, apo fshihet diçka pas shifrës 4%? Tani fshihet diçka pas. Rritja 4% është një lajm i mirë. Por rritja 4%, se sa rritja 4% është një rritje që shërben pastaj mirëqenies të gjithë qytetarëve. Dhe kjo intereson apo qytetarët? Dhe kjo është një çështje tjetër, por që edhe kjo lidhet pastaj me rritjen cilësore dhe rritjet me cilët janë sektorët e rritjes dhe se si përdoret rritja ekonomike dhe si janë politikat pasaj sociale dhe se si shpërndahet kjo rritje. Dhe pikërisht libri që ju referua dhe për cilën unë falenderoj kolegët me cilët kam bashkëpunuar, përpiqet rekomendoj disa korrigjime, ndryshime, përmirësime në politikat dhe në për rritjet ekonomike, pra se si rritja të bëhet më e qëndrueshme dhe më cilësore, dhe e dyta që është më e rëndësishme se si nga kjo rritje ekonomike të krijohen burime financiare, buxhetore, që të cilat të shërbejnë si një rezervuar për të fuqizuar politikat rishpërndarëse, programet rishpërndarëse, në mënyrë që nga kjo rritje të përfitojnë gjithë qytetarët. Dhe them që ka ardhur momenti që qeveria dhe ne vetë nuk duhet të jepim më shumë pas shifrave, pas rritjes, por pas mënyrës ose përkthimit ose impaktit që ka rritja në cilësinë e jetës publike. Të cilësisht dakord me ju. Pra, tani, se si realizohet kjo, tu kemi të dhëna se sa si ka ndryshuar papunësia, si ka ndryshuar punësimi, si cilë është dinamika e varfërisë. Të cilësisht dakord. Dhe çështjet e tjera. Të ndalim i pak. Kastriot, të shoh pak të dhënat e Instat. Në vitin 2013, pensioni mesatar pleqërie në zonat urbane ishte 14.000 lek, ndërkohë që në vitin 2017 është 15.527 lek. Është një rritje domethënëse që ndryshon cilësinë e jetës qytetarëve apo s'ka rritje? S'ka rritje reale. Po ta shikosh atë, s'ka rritje. 2% në vit është ajo. Diferenca domethënë që është bërë nga në 5 vjet, po ta shikosh është 2%. 2% është inflacioni. Dhe neve vim të shikë që janë zero. Pra, i person i cili merte një sasi parash të caktuara, nuk ka shtesë buke. Nuk ka shtesa materialisht të tjera apo shërbimesh që i mund të konsumoj. Dojë të bëjë pjetit të thjeshtojmë. Pra, kur shovin qytetarët 4% rritja ekonomike në vit, për jetën e tyre personale, kjo është zero rritja. Pensionistët njëre kanë zero. Po marim njërë pjesën e pensionistëve për të shifre që përflasim. Pse, sepse rritjen që kemi bërë në këto vite, me plus minuset, pra dalë të ndryshme të tyre, ka që vajtë me 2%. Qka në nënkuptohen që ata nuk kanë pasur në e rritje. Kur vjen puna pastaj për shtesat të tjera, të cilat nuk janë pa aqë në nevojë sa që janë, po diçka më shumë, si që janë fjellë e vjenë ndima ekonomike, ata të varfrit më ekstrem, ata e ka dhe më kej situata. Sepse një pjesë e madhe e tyre nuk janë përjashtuar fare, pra nga 110.000 që ka qenë në vitin 2013, po të marim si pikë referimi, sot e kemi të rrëth 50.000, pra kemi hequr rrëth 60.000 familje. Njësa për e tyre me pa drejt, për shumicën e tyre mund të kemi hequr sepse na duheshin ca fonde. E them këtë sepse nuk kemi rritur gjë. Do të kishte qenë gjysma e skeqes në qofë se neve
do të urnin disa familje nga skema e ndihmës ekonomike dhe fondi i cili kursehet në të tilla raste, të rish përndahesh për këta që mbetën. Pra t'ju rritej sasia e parave të cilët antarët e familjes do të merrnin të këtyre të ndihmës ekonomike. Nuk është rritur. Ka ngelur po aq, e njëjta mënyrë për llogaritje për familjet në ndihmë ekonomike. Cila është tjetër impakt po pra brenda këtyre dy grupeve që janë? Po, mbajnë 4% të varfër dhe pensionistë ato. Dhe që kemi bërë tjetër, me qënëse juve përmëndë dhe pjesën e reformave, nuk kemi fare në synim këtë pjesën e këtyre. E vetëm e gjë që për bëjmë kujdes është qëfar mbledhim, jo si e ndajmë. Kur them qëfar mbledhim, dhe më thënë ne kemi pasur për shumë pjesën e kontributeve të zonave rurale, të cilat janë, kanë qenë të ndara në dy fasha dhe ajo, kodrinore, malore dhe pjesa fushore. I kemi barazuar pjesën e kontributeve të tyre, çka do të thotë që ti për të marrë të njëjtën sasi parash pensionit të vetë punësuarit, do të paguash nga 2.4 herë deri mbi 3 herë më shumë kontribute. Por mos harroni, bëhet fjala për shtresat të cilat funksionojnë në për zona jashtëzakonisht shumë të vështira, sidomos ato që janë për pjesën e zonave malore. Pra nga ky këndvështrimi, ne këtë 4% ja u kemi dhënë 10 vetave. E shpërndajmë tek 10 veta. Dhe vërtet e ke një rritje të caktuar, po e marrin ata, e merrin në formën e një rruge që bëhet enkas për ta. Sigurisht këtë thonë më figurshëm e 10 veta. Po mund të jenë diçka më shumë, po shumë një herë nga 4 një 8% që mund rezulton një që e marrin 10. Pastaj një pjesë tjetër diçka më shumë. Okej, okay, përqendrohemi dhe pastaj ndoshta nëse do bëni debatin për sa i përket por, kush 4% dhe kush e merr, por përqendrohemi tek pensionet. Pjesa e 4%, po ta shikojmë domethënë, është e gjitha e fokusuar si duke filluar që nga versioni i shërbimeve të ndryshme shëndetësore deri tek pensionet apo ndihma ekonomike që merret, janë të filluar të ndarë në formën e PPP-ve ose parritje, siç është pjesa e ndihmës ekonomike apo pensioneve. Atos mendoj se është një rritje që, edhe pse juve përmendët më e larta në rajon, nuk të ngrof për një arsye të thjeshtë, sepse ajo që tha profesor Bajrava, problemin kryesor që ka dhe mesazhin qendror të librit që përmendit, që solli dhe që realisht e uroj për këtë produkt të ri të mendimit të tij, është tek mënyra se si rishpërndahet. Pra, ajo pasuria akumuluar, se si rikthehet në duart të qytetarëve. Mendoj se ky rikthim është shumë defektos, sepse në rast se flasim për mirëqenie të popullsisë, nga ky 4% rritje, 4.39 ishte në mujorin e parë të 2018-s, vitit që sapo lam pas, besi mendoj se është më tepër tek ata që ne i quajmë zengjin. Ata po, janë rritur më shumë se 4%. Si përmarësit, aksionerët janë rritur më shumë. Dhe edhe paketa e këti viti i bënd të ndihet më mirë, sepse u ka ullur taksën bëj dividendit. Bugjeti i shtetit, a nuk është gjithashtu dhe më i madh nga vitin vit, që do thotë teorikisht shteti ka më shumë para për ndihmuar të varfrit dhe pensionistët? Sigurisht, gjithnjë bugjeti i shtetit është me shifra që i deklarojnë rekord në kuptimin që më të rritur se sa një vit më përpara. Dhe logjika ta do që duhet të ketë pak më shumë para për të shpërndarë të varfërve. Mund të them vetëm kaq që mesazhi se po kaloj sërish tek qendrori i atij libri është që të rriten pensionet, të rritet ndihma ekonomike për të mos ngelur në një nivele gati të asistencës sociale. Ajo është një ndim parazitare, praktikisht, që asë kënd nuk nëzit, thjesht është një mbjetes, një mënyrë për të mbjetuar, sepse ka dhe shumë burim e tjera, me vetëm aq njëzit do kishin vdekur urie. Kështu që nuk mendoj se rritja ekonomike, me qënë se ishte krye tema dhe krye pyetja juaj, prej 4% ka arritur të ndjeshëm tek, si thua, shtresat më të vafra, më të marginalizuar të ekonomisë sonë, të shoqërisë. Ndani të një mendim? Po po, është, qiko, kemi problem me mënyrën se si funksionon sistemi. Kapitalizmi në vetë vete është një sistemi cili synon që të shkojë drejt monopolit. Pra, peshku madh e hatë voglin. Në një situatë, në një mjedis të pangacmuar. Por çfarë bëmë neve? Për të historia njerëzore, për të reguluar këtë defekt
që ky rend përfaqëson, krijoi shteti. I cili bënte regulatorin. Bën regulatorin me qëllim që Zë do dilit e kjesa e pensionistë. Në dalë aty, në dalë aty. Pra, bërë regulatorin, me qëllim që mos ta lënë në një gjëndje ligjë gjungle të lirë, u i madhi e hatë voglin dhe në fund fare përfundojnë si Highlanderi që vetëm njërë mbetet, shteti regulon, dhe qëfar bënë? Bënë në atë që quëtë rishpërndarje, dhe që kolegët për përmendin. Duke bërë atë që quëtë rishpërndarje, ju jep potencial ekonomik edhe shtresave të cilat në përshkak të konfigurimit të shoqërisë nuk harin do që të prevalojnë, pra që të dalin sipër, si që janë pensionistët, si që janë personat pa punë, personat me ndime ekonomike, apo shtresat nevojë. Shteti jonë ka çeduar pikërisht në këtë pikë. Pra, nuk ka arritur dot që të jetë ai interlokutori ekonomik që do të rregulloj defektin e sistemit. Po çfarë ka bërë? Ka shkuar për tej kësaj. Shteti jonë ka qenë nxitës i asaj diferencës që krijon vetë sistemi kapitalist në vetvete, duke nxitur rritjen e pabarazisë. Dhe pse e bën këtë? Më lejo të marr një shembull. Për të paguar, le të themi, për të paguar një rrugë 24-25 kilometra, apo do të marrin dhe unazën e re që është 2 kilometra, shteti jon për unazën e re angazhon 40 milion euro. Për një rrugë 24 kilometra angazhon 450 milion euro. Pra 450 milion euro ju merren të gjithëve dhe shkojnë në dorën e një individi. Okej, pra i po thoni që shteti i cili do të paguaj për atë rrugë. Shteti ka patur parat, por ka vendosur të çojë në zhvillim të ekonomisë që është. Jo në zhvillimin. Ka vendosur që ka vendosur të shpërndaj. Çfarë do të thotë? Në qoftë se rruga do të kushtonte vërtet 480 milion euro, kjo rrugë do të kishte vërtet vlerën e 480 milion eurove, atëherë do të kishim një shpërndarje të drejtë. Kjo rrugë ka çmimin 480 milion euro, por jo vlerën. Sepse vlera 25 km rrugë që do të lidhë një aks me një aks, i cili është tashmë i lidhur, kuptohet për shkak të benefitit dhe shtesës në vlerë që krijon. Okej. Okay. Dhe çfarë thotë kjo? Kjo do të nxjerrë fakti që nga ato 480 milionë euro, 48 do shkojnë te rruga dhe 430 të tjera do të humbasin. Dhe kjo shkon, në rritje të parazisë. Nëse më lejon, nuk jemi ekspert që të katërt ne që po diskutojmë me ty Besian të rrugëve, për të ditur nga parametrat teknik nëse një rrugë do të kushtojë ai sa përmendi. Ta ndërtoj parimisht, pra nëse faqe ju ndërpres. Nëse pano po thotë që ka keq menaxhim të aparatit janë, por janë keq menaxhuar fondet. Nëse do menaxhoshin fondet, a do shkonin detyrimisht do të zgjidhet çështja e pensionit? Unë dua t'i kaloj edhe përpara kësaj. Pa vënë në diskutim se kemi 24 kilometra apo 2 kilometra dhe kanë kushtuar x apo y euro, më thënë. Unë po them, a ishte në vendimarjen ekonomike më mirë të presësh dhe pak për këto akse të reja dhe të rishpërndash në formën e ndihmës për bujqësinë apo ndihmën për turizmin për të ngritur vende të reja të punës, që më duket se është mesazhi qendror i librit të profesorit dhe profesori mund ta konfirmojë ose jo vetë, apo duhet të shikosh rrugë të reja që në vlerë të shtuar dhe aty jam dakord me Panajodin, mund të mos kenë aq sa kushtojnë, sa është çmimi i tyre, pa e parë gjikuar çmimin. Fare. Por ne kemi përparësi të tjera, sepse varfëria nuk luftohet me zotëri me lëmosh. Aq sa i jep ti, asistencë sociale e ke lëmosh praktikisht. Varfëria luftohet me atë që e di fare mirë profesori, koeficienti Gini që quhet, që ti rrit punësimin dhe të ulet varfëria. Tukaj ne kemi raste, domethënë, nga më paradoksale. Kemi vende me punësim shumë të ulët dhe me një nivel varfërie shumë të ulët. Kemi vende me punësim më të lartë dhe me varfëri të lartë. Pse? Sepse ajo që është kryesorja, motori lëvizës për të dalë nga varfëria, hapja e vendeve të reja të punës nuk po funksionon me këtë politikë investimesh. Tani, do ta përpiqem ta vazhdoj atë ku e la Fatosi. Tani, të mos bijem në nivelin e politikës së ditës që po të sish dakord, po qëndrojmë tek që të merremi me çështje që nuk janë po të flasim. Jo, po ja shumë përfaqësues, është të kontrend. Ekonomikisht.
Pra me përqendrohemi, pra ishte shumë për të ilustruar një argument. Kemi disa shifra që nuk i ndryshojmë dot. Për shembull, kemi një rritje ekonomike 4%. Po të nga ana tjetër, të krahasojmë si ka ecur niveli i punësimit. Gjatë 3-4 viteve të fundit, mund të kontestoni shifrat sa të doni, po marrim shifrat zyrtare, punësimi është rritur në tregues më të lartë se çdo periudhë tjetër gjatë 30 viteve të fundit, pashim në 8%. Papunësia gjithashtu ka ardhur duke ulur. Pra, kurba e rritjes ekonomike plotësohet nga kurba e uljes papunësisë dhe nga kurba e rritjes së punësimit dhe nga kurba tjetër e uljes së varfërisë. Tani, këto janë gjëra që ne nuk i ndryshojmë dot. Çka kemi? Kemi 300.000 persona të shtuar në forcën e punës në numrin e punësuarve. Pavarësisht sepse një pjesë janë... Në fakt, duhet të përcaktuar, të nderuar profesor, ata që janë shtuar sepse kanë hyrë në legalitet... Kemi, prit, jo, dakord. Kanë dalë e parësyrë të... Dhe vendi realisht i rritë punë. E parë nga... Se nuk mund thua që u rritë punësimi, ku nga të zezë, a i këdoli në të barë. Punësimi dhe u rritë, por nuk janë të gjitha da të vëndet të reja punë. Nuk bëhet qitur sa punë për djatë, lutëm. Jo, nuk e shesë sa punë për djatë, por e parë nga koncepti i fondit të pensioneve, ky është djathë, nuk është sa punë. Sepse jashtuar gati 300.000 kontribues në fondin e pensioneve. Kosta, më faqin e 300.000 kontribues në fondin e pjesë. Fondi pensioneve nuk do të di nga vinë këta. Më faqin e kjo pjesë. Për fondin e pensioneve do të di këta e kontribues. Qëse ka këtë 300.000 kontribues të rinjë. Po. Atë do thotë ka ndryshuar atë koeficientin, më fal. Po ai ka ndryshuar, po sa ka shkuar? 1.1 ka qenë. Ka qenë, ka shkuar. Jo, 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 un ka një pyetje. Sa deklaronin para 2014? Jo, jo, një sekondë, një sekondë. Në 1.01.2 me po ka një. Jo, jo, një sekondë. Nuk po nga 1.01 një kohë me 0.8. Un nuk po llogaris. Shpjegoj çfarë thotë 0.8. 0.8. Nuk duhet koeficienti, në fondin e pensioneve, në fondin e pensioneve, ka 300.000 njërës kontribus më shumë. Kjo më duhet më përthet, kjo është rruga, unë nuk shikohet. Si përthet, kjo përthet, kjo përthet në shëndoshjet e skemës. Sepse ne shikohet, qëllimi fundor, rritjen e pensioneve, nuk mund të ketë rritje pensiones nëse nuk ka shtim deri në fundin e pensioneve. Ka 300.000 të rritje. Ka testuar pak shifrët. Të lutem, si ka ardhur deficiti i skemës pensioneve? Këtë, se fe kontributet... Pa në më falë, një sekundë, është Kastrioti. E shumë e thjeshtë. Deficiti i skemës, pano, nuk krijohet vetëm nga... Deficiti krijohet për shumë arsye. Sepse rritet numri pensionistëve. Rritja me 300.000 kontribusve, Shqipëria nuk ka 30.000 banorë. 300.000 300.000 kontribusë ka 3 milion banorë. Hap librin e llogarive të institutit të shoqërore që na sekond. I gjen atë gjëna të dëshuar. Të ta shpjegoj pak. Kjo nuk ka të bëj me deficitin. Jo, me atë ka të bëj. Jo, jo, sa të bëj. Leza, le të shpjegoj më pak. Deficiti krijohet edhe për faktin sepse rritet numri i pensionistëve. Sa është rritur? Dhe fashi nuk është rritur me 300.000 pensionistë në vetvete sa është kontributi. Kontributi në vetvete është rritur me 1%, 2%, 3%. Kontributi janë ja nuk se 300.000 kontributi tonë ne kemi 1.100.000 të punësuar. Shifrat e sigurisë shoqërore kanë 700.000. Është 700.000 vlerë të punësuar. Rritja me 300.000 është rritja 50%. Po kanë 300.000 më shumë se 4 vjet më parë. Çfarë 400.000 ishin më parë? Në shifrat, në librin e llogarive të shoqërore janë rreth 270. Dalin llogarit me 300.000. Mos dalin më. Ose do të shkon te koeficienti 4 ose O, mi jo vetë ajo që se 1.4. Një sekond. Po jemi për 1.400.000 gjithë forca aktive. Hap, po ke patur 500.000 kanë shkuar në kështu një gjë. Hap llogaritë e sigurisë shoqërore. Okej, ja t'japim, ja t'japim. Okej. Sa është rritur numri tani? Shiko, ka një konvergim se po flasim për rritjen ekonomike. Ka një rritje ekonomike, dhe rritja ekonomike shoqërohet po them, nga ulja e papunësisë, nga rritja e punësimit dhe nga ulja e varfërisë dhe nga rritja e kontribueve në skemën e mirëqenies. Këto janë tregues, të janë tregues nuk ka kontribuar fare. A ka shkuar xhira në atë gjithë ka hapësira që kjo rritje ekonomike të përdoren për mirë në programet e rishpërndarjes ka hapësira ka ok ta atë le ta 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 që të kemi një rritje të punësimit 7 apo 8%, si thot Kosta, për një arsye që është fare thjesht. Çdo njeri që ka bërë economics e di shumë mirë që ka një ligj, i cili thot, tash i nuk kam bërë economics, por kam parë statistika zyrtare. Okej, dakor, pra. Tani, po themun,
Këtë po them. Sistemi vetë të kesh bërë manualin e ekonomisë, të lexosh shifrat. Jo, është një ligj i viteve 50, i cili thot për çdo 2% rritje ekonomike, ke vetëm 1% rritje të punësimit. Dakor. Një herë, s'mund ndodhi kjo. Po të ndër këtë, po të ndër. Do të ishte ndodhur. Ne kemi pasur rritje. Do të ishte ndodhur 14 rritje të punësimit. Okej. Dhe ekonomia. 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 Ekonomia botërore ka përmbledhje të lartë të kalojë të lloj reaksione që do të kemi pasur rritje ekonomike, ne kemi pasur rritje ekonomike varfëruse të ka thënë banka botërore. E dyta, kishte rritje ekonomike dhe popullsia varfëroi. E dyta, botërore ishte reforma në pensione, e dyta më të suksesshme. Po, a e po po po. Ku e kemi? Po, sepse është vërtet. Po, sepse uli deficit. Në 2014. Jo, jo, po uli deficit. Rriti, rriti me vitin social. Jo, jo, e ka deficitin, vetë për këtë ta marrë banka botërore, do të di fare për pensionistët. Banka botërore, kjo ishte sukses, po ne me ekonomikë, jo, skema. Ajo është ndihmë ekonomike, pensioni social është i pastër, ndihmë ekonomike. Lëmosh, po është ndihmë ekonomike. Kjo një pensioni social është ndihmë ekonomike. Të degradoj, ka lidhje fare me pensionin për rritjen ekonomike. Mos tasim të shikosh atë. Për rritjen ekonomike. Ajo që familjet janë ndihmë ekonomike, tani kjo është pasaj të tallesh. Ti marrim me radhë, domethënë ato që mosh rritjen ekonomike, se ka familje, se ulet që mund të familje të rritje të ska lidhje fare me ekonominë. Do ta kesh 14% rritjen ekonomike të vendit. E para një, ose përshinë një shkallë shaktuar produktiviteti. Po që se kjo është ishtu oti me shtu kusht, unë t'jap një drek nesër ty. Po që t'ishtë të mundë? Po kjo është ishtë të mundë? E dyta, e dyta që ka një shkallë argumente ju arë, rritja ekonomike që ka qërë nuk një aftë për dhëmë 300.000. Supozojmë që janë 300.000. Jo 300.000, jo. Falë, supozojmë që janë 300.000. Supozojmë që janë 300.000. Statistika të zyrtarë, dhe Ministri Financave, dhe Ministri Financave, dhe Kryeministri Rama ka thënë që janë 300.000, të punësuar të rinjë. Jo, a mundemi të bëjmë hipotezën që është e vërtetë? Ja një sekond, pse është e vërtetë? Tani Ram jep tek niveli te niveli rritjes së punës kanë pasur si për këtë pensionistët. Sepse ka qenë punësuar si do të thotë, ja tash janë futur në sistemin e mirëqenies. E thamë mirë pra që nuk kemi një s'ka mundësi. S'kan qenë bërë para, s'ka mundësi. Punësimi kanë me 7% fituar sigurisht. Se nuk mund të jetë 300.000. Po në sistem nuk kontribuojnë. Se e di si jemi ne këtu. Kanë në nivel të mirëqenies. Më fal, më thënë. E dini se po flasim për shifra që sikur ne jemi shtete bashkuara. Po jo se i kontrollojmë edhe qytetarët, nuk na kanë për borx. Po pra këtë po them. Le ti lëm shifrat dhe të flasim në bazë të arsye time. Po këtë i vetë futet domethënë te kjo pjesa. 1.400.000 është e gjithë forca aktive në Shqipëri. 1.400.000 janë. Prapë me shifrën. Po pra po, apo thoni që është rritur 300.000. Nuk e thash. Nëse është rritur në 300.000, juve thoni që kanë qenë 400.000 më parë. E kam një shifër shumë të dyshim. Nuk ka sens. Është njësoj nuk janë punësuar të rritje për mund të besoj. Njësoj sikurse kur u tha që kemi 1 milion pa punë. Ha, mbas 5 vjetësh, prap, kemi po të njëjtën skema, nuk e kemi 1 milion. Edhe këtu jemi jo, skema ka ndryshuar. Si si? Reforma, jo, jo, skema e pensioneve. Për kë po flet? Jo, po më dëgjoj prap. Unë po të shpjegoj që është e njëjta fabul kur u tha 1 milion që se na pëlqente 1 milion pa punët, me këtë që po themi që janë 300.000 që janë futur në skemën e pensioneve. Nuk ndodh në një ekonomi ku është 1.400.000. Po nuk janë të punësuar të rinj. Ta mbaroj, ta mbaroj. Po pak nuk janë. Po ju as të futur, mas të futur nuk janë. Se lodheni atë. Nuk janë 180.000 në zez. Janë futur nga kontrollet. Sa kontribut kishte në vitin 2012? Sa kontribut ka? Në 1.350. Dakor, pra nuk po të them. E mbyllim 130 me 750. E mbyllim sepse është gjunaft për ata që. Po pra, e mbyllim të pjesën e kësaj. Nuk ndodh top, thonë. Kjo janë çuditëra, domethënë që vetëm ne mund t'i hedhim kështu si shashka, po s'kan sens. E treta që po flas. Po mohon reform, fal, reformën në pensione, po. Po ky po mohon 300.000 tani të lutem. Dakor. Po nuk janë 300.000, nuk janë 300.000, se mos po qendrohemi, fal, se jemi reforma e pensioneve. Jemi tek pjesa e pensionistëve. A doni të flisni për reformën dashur? Po pikërisht po qendrohemi. Reforma e pensioneve. Nuk janë 300.000, janë 300.000, kjo është çështje teknike. Okej, që e çojmë teknike. Po. Është më e thjeshtë se sa. Kjo është e rëndësishme, po. Po, do të shikoj. Po, është krim të rishikoj një reformë. Jo, nuk është. Mos e ardhmja. Është guxim të dhe është përgjegjshmëri të rishikosh reformën. Po, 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 po. Reforma kur u nis, kaloi në 5 vjet që të bënte, se duheshin bërë të dyja palët. Dhe kur bëhet partizanshe, detyrohesh një reformë
Nuk priste kohë. E dini si ka ndodhur me anglezët, që ta merrni vesh domethënë se si bëhet kjo? Vendoset sot që do adoptohet dhe hyn në fuqi mbas 3 vjetësh. Fuqinë e buxhetit të Britanisë së Madhe duke na krahasuar. Unë po të dorë reformat e pensioneve. Atë reklama të bëjë në departamentin. Ajo që do të bëni reformën pa reklama të shtotë. Atëherë diskutimet vazhdojnë, ndërkohë gjatë pushimit jemi munduar të referohemi të paktën edhe Institutit të Sigurimeve Shoqërore, ku thuhet që deficiti në përqindje të prodhimit brendshëm bruto në vitin 2013 ishte minus 1.68% e prodhimit brendshëm bruto, dhe në vitin 2017 është 1.77% e prodhimit brendshëm bruto. Pra, në termë reale është përkeqësim. Dhe vetë Instituti i Sigurimeve Shoqërore thotë që problemet janë aq të mëdha sa dhe ardhmja pak a shumë do të rishikohet edhe një herë skema, pavarësisht se ndaluan përkohësisht në një farë mënyre. Tani që ta sqarojmë hemorragjin që ishte krijuar. Pse jemi tash duke rishikuar edhe një herë tjetër? Po, falet edhe diçka tjetër për sqarim. Numri i kontribuesve ka qenë 561.000 persona dhe viti 2013 dhe në vitin 2017 është 572.000 persona. Pra është afërsisht 200.000 më shumë njerëz. 20.000. 561.000 dhe 752.000. Numri kontribuesve. 20.000. Për 710 është tani. Në 2013 sa ka qenë? 561.000. Është ai 200.000 që tani sipas sigurimeve në shoqëri kontribuesit janë 200.000 më shumë. Tani por deficiti mbetet. Pse po rishikohet? Të kthehemi edhe një herë tjetër për reformën e famshme që bën në vitin 2014. Sipas këtij po jona të shifra. Po nga 300 200 të duhet. Po për sa? Po sa 33% 20 milionë. Sa shifra janë vërtet? Sa 33% gabimi? Kuptojmë një gjë. Funksionon ti marrë në vërtetë. Tash ja të kemi të reforma. Unë po them. Lufta reforma e vërtetë për qendrom ja fali dhe jese shumë rëndësishme në Kosta. 561.000 në vitin 2013. 724.000 kontribues në 2017. Tani si përkthehet kjo për pensionistët? Si do të përkthehej teorikisht? Shikoni, që ta që ti thënë pastaj për një ranë. Unë nuk kam ndërmend që ti kthehem edhe një herë epokave të lavdishme apo jo të lavdishme të mbarshme. Por meqense ju po më ktheheni tek ajo, duhet të dini që rritja e pensioneve në 8 vjetët para 2005-s ka qenë 7.8% për çdo vit. Kurse tani që po flasim e kemi me 2%. Kjo është ajo që po flasim ne, që kemi futur më përpara. Edhe një tjetër tash. Kush unë? Tani po të flasim për reformën. Unë po them, reforma u bë në 2013. Dhe reformat e ndryshme që bëhen për pensionet janë reforma të cilat gjithmonë parashikohen për efekte mbas 20-25 vjetësh. Po. Se nuk mund të ndodhin dot që të kapi sepse ka bëj me faktin që njëri punon e tjetri e merr përfitimin. Në këto kushte që po detyrohemi ta rishikojmë edhe një herë tjetër. E dini ku ka çeduar? Nuk ka çeduar shumë te rritja demografike, natyrale. Edhe ajo ka pjesën e vet, por nuk është ai pjesa kryesore. Po ikin njerëzit. Dhe njerëzit që ikin kanë dy aftësi. E para kanë shpirt sepse po marrin një, po marrin një iniciativë, e dyta janë vital për tregun. Janë kontribues. Po, edhe potencial. Flasim me shifra. Edhe potencial. Edhe potencial. Ja ta mbaroj unë. Të dhe flasim me shifra. Do të flasim me shifra për këtë pjesë, do flasim edhe me këtë. Po do flasim me grafike, me ikjen e njerëzve. Ne kemi shkuar në Fatos me qenë se e kemi qejf me diskutu për këtë pjesë. Më thoni sa është papunësia sot që sa është sot papunësia në Kukës? 7. Apo në Dibër? 7. Kemi qenë bashkë në më e lartë. Ja, po ta shpjegojun. Ta shpjegojun pse. E dini pse është ja. Se s'ka njerëz. Se s'ka njerëz, nuk kanë ikur njerëzit. Dhe e di ku kemi ardhur për punë. Po më po. Është zona më ndërkohë se di ku kemi ardhur. E di çfarë efekti ka si ulë se s'ka njerëz. Nuk është më efekt si llogaritë pa punësi. I famshëm që po themi kush do kontribuoj. Është urbaza. E di kush është problemi më i madh. Patriot, është ulur baza, ti e kupton se. E dini ku kemi arritur neve tani? Mblidhet dhoma e fasonit dhe thot, ne nuk është se vetëm po rrezikohemi nga rritja nga ndryshimi i eurës. Ne po ndryshim. Kalonia e eurës brenda tregut. Po. Kan efektet e tyne. Ne po kemi një problem shumë të madh, thotë. Ngrit prapë eurën. Ndërruri banka e Shqipërisë. Ka rëndësi. S'është kjo e rëndësishme prapë? Kan 114 milionë euro. E dini çfarë problemi që ka? 3 milionin e tretë të Po duhet ndalojmë te kjo pjesë. Meqense nxore. Po të shpjegoj që ka një problem. Se kanë për atë pra. Nuk po që e hallin atyre. Është muhabet i tjetër. Ndërruri. Por atyre po ju rritet kostoja e fuqisë punëtore pa investuar njeriu. Domethënë i njëjti person, pa u kualifikuar, pa bërë asnjë lloj pune, për shkak sepse 7% papunësia tani në Kukës, thot ose ma bëj 500 mijë lekë rrogën ose unë ikin nga ty. Pra, në mënyrë artificiale, ajo që kishin frikë,
po ndodh. Po me çfarë bëjmë? Dhe ajo që ndalojmë një kamë pak konkurrencë, kamë pak krapune që e kërkojnë të njëjtin pozicion. Dhe ti thua që e ka më të shtrenjtë ofertën. E dini çka bër? Jo unë e ti, domethënë, as Kosta megjithëse e vlerësoi për librin që ka bër. Por ka bër libër cilësor. Po pra, po. Nuk e kam, nuk është ky. Sidomos në mesazhin që jep. I BRD ka bër një studim para disa kohësh. Banka Evropiane për ndërtim dhe zhvillim. Po, ka bër, është bankë, sikurse edhe banka botërore. Ka bër një studim dhe ajo thot, duhet të rrisni rrogat dhe e ka vënë enkas, merrni lexoni. E ka vënë enkas Shqipërinë si një nga shembujt. Dhe Shqipëria duhet të rrisë profesor Bajrami. Okej. Rrit pensionet. Atë ka mesazhin që ndrohet. Ne qendrohemi tek kjo pjesë. Rrit asistencën se para pensionit. Para pak tu. Lexo, e ke lexuar. Të kaloj pak tek çështja e. Po ta them. Uljes së bazë kontribuese. Për ta vazhduar. Nga publikimi i instatit. Persona të datëlindjes 1977, 1981, që sot duhet jenë diku tek në mos nga boj 38 dhe 22 vjeç, diçka e tillë, domethënë, 77-81 mungojnë nga regjistri fillestar 130.000 persona. Të ditëlindjes 1982, 1986, që duhet jenë diku tek 33 deri në 38 vjeç, 37 vjeç, mungojnë 106.000 persona. Ose, e shprehur në përqindje, duhet të ishin 280.000 persona të ditëlindjes 1977-1981 dhe janë 130.000 më pak, pra janë 150.000 sot rezidentë sipas instatit. Dhe duhet të ishin 250.000 nga datëlindja 1982, janë diku tek 140.000 ose 107.000 persona më pak. Të dyja bashk bëjnë 240.000 persona. Një sekundë. Afër çerek milion. Kush janë këta? Janë pjesa më vitale e popullsisë. Po këta janë, këta nuk janë. Këta nuk janë. Tani. Po. Këta janë kontributet kryesorë. Ne do të mbajmë statin. Po këta nuk janë, po dakord. Një sekond, ta mbaroj. Logjikë. Si është shqetësimi? Problemi kryesor është. Këta janë kontributet kryesorë që na mungojnë neve. Po. Këta janë gjenerimi i rritjes ekonomike, gjenerimi i rritjes së biznesit, tregtisë, sepse janë njerëzit që do të bënin biznes sot. Po, tani numri pensionistëve, prej disa sekondë, fal. Do të thojë trim të trigurit. Numri pensionistëve, fal tani, ti ndihmoj edhe në argument. Pensionist janë 621.000, ka qenë 570.000 para 4 vjetësh. Ata vetëm rriten. Janë 621.000 dhe trendi është do rriten. Tani pse ne bëjmë reforma? Po, se është ajo rritje natyrore. Më shpjegojnë çdo pjesë, më shpjegojnë çdo pjesë. Po. Për shkak se kemi dështuar në politikat nxitse, nxitse të punësimit dhe për të mbajtur njerëzit në Shqipëri. Ne kemi dështuar, një sekond. Po mi ne kemi dështuar kombat stresat në Shqipëri. Ky është shqetësim tjetër, ky është politika. Për shkak të faktit se rritet deficiti, është 25 vjeç. Deficiti rritet në rritje. Vetëm për deficitin e fundit. Ky dështim të rishikohet, dështim fillon atje. Një sekond. Pensioni fillon atje. Nuk e kam atje. Skema e pensionit ka gjendë deficitare ka thotë, nuk e kam. Që në fillim. Po çfarë do të thonë? Ja, duhet të bëjmë një vrimë madhe në buxhetin. Do vaje për dy gjëra. Një sekond. Ne, duke qenë se kemi dështuar në 28 vjet për të krijuar një ambient ku mund të qëndrojnë dhe të rritin fëmijët, të rritet familjet shqiptare, ata kanë ikur dhe ne çfarë bëjmë? Sepse pensionistët rriten dhe ne rishikojmë her pas here i rikthehemi nga një reformë pensioni. Për qëndrojmë tani, për qëndrojmë tani. Është dështim. Mirë. Rishikimi i reformës. Sepse do të thotë që kemi dështuar nga krau tjetër. Jo, jo. Jemi detyruar që sa herë që rritet deficiti i skemës, ne të rikthehemi edhe një herë me rishikim. Skema? Të rritet skema. Janë të lidhura, janë të lidhura, janë të lidhura. Rritet mosha e pensionit, sa që rishikohet skema. Vetëm lever bëhet vetëm për të prerë sa më shumë lek pensionisti. Ose duke rritur moshën e pensionit, pra duke ja ushtyr në kohat, do vi një moment, ore do vdesin njerëzit pa marrë pension. Kur të vemi unë dhe ti, ti je i sigurt për këtë. Kur të vemi unë dhe ti me 6100, vit numri i viteve të përfitimit të pensionit vjen duke u rritur, sepse rritet mosha mesatare. Vjen duke u rritur. Kështu që mos e thuaj. Jo, jo, rritet mosha mesatare. Pra, numri i viteve të përfitimit të pensionit në Shqipëri po rritet. Nuk ta pranoj fare. Ose pranohet i bërë sa më rritet. Le, në këtë rritje, me këtë rritje, edhe numri i përfituesve të pensioneve sociale. Një sekond, përmend. Me këtë rritje, që po pësohën sot mosha e pensioneve dhe me 6.000 persona që lini në vite dhe që lini 6.000 nga 20.000 që lini njëre ko 20.000 kontribus ka pasë në skemën në skemë viti imi lindjes pra, viti imi lindjes ka pasë 20.000 kontribus në skemë sot
Ai ka viti kuru do dal pension, dhe ti do dal pension. Para ke 6000 euro. Tani, çfarë do të kontribuoj debat? Jo dorim që të bëhet dhe struktura, çfarë do? Tani dorim në dy gjëra. Që ta kuptoj të pak të mirë. E kuptova më pak. Jo. E kuptova më vërtet se çfarë do të kuptova. Tani se 6000 skemë, 1 sekondë. Se 6000, atë fizikën e mikrimit. Okej. Ka lindur 30000 shqiptarë. Dhe shqiptim tani? Viti që shkoi, ka lindur 30000 shqiptarë në Itali. Po, Kosta. Tani, dhe kjo është halli. Të marrim deficitin e skemës pensioneve. Po shpoguajmë vendin dhe rritjen e pensioneve. O, nuk është mburur njerëj dhe nuk kam paktën unë nuk kam thënë dhe unë nuk di që qeveria të jetë mburur të ka thënë kam rrit pensionet. Objektivi i qeverisë ka qenë shëndoshja e fondit të pensioneve. Dhe shëndoshja e fondit të pensioneve dhe rruga më produktive e shëndoshjes së fondit të pensioneve është rritja e numrit kontributës. Ky është gabimi, kohë se keni kuptuar që ky është gabimi. Jeni kithas tani deficiti i skemës së pensioneve nuk vjen vetëm nga kontributet për një gjë që nuk ka sens. Vjen numri i pensionistëve. A është pa në sens ti po thoni ju? Pra, deficiti i skemës së pensioneve është kontributet e po po do të shëndet po shëndet po po sepse sepse paratë e pensioneve ne kemi një sistem kontributiv. Po këtë shpjegoni shpjegoni pak, pse është problem kjo që dha Pano për pjesën e skemës pensioneve. Cila është problemi? Emigrimi e popullsisë së re që nuk është në skemë. Ta themon, pse popullsisë së re nuk e mohon njerëj që popullsia që Shqipëria ka fluks emigrimit të lartë. Nuk e mohon njerëj. Nuk e mohon njerëj që popullsia që ikën është popullsia më e re, më aktive, në disa raste edhe më e arsimore etj. Por nëse do i besojmë shifrat e Istatit që po, ju e referuat, dhe për cilat unë për vete jam skeptik, unë po them të, atëre shifrat e Istatit thonë, është e vërtet që ikin, po ikin, por ama, nëse në vitin 2013 kanë ikur, si pas Istatit, 28.000 persona, në vitin 2018 kanë ikur 32.000, pra kanë ikur 16.000 më pak, ose 30% më pak. Pra, në 2018 ka si në 2018. Trendi është që për largohet, po. Trendi është që për largohet më pak. Ti ke pasu 7.000 të kërkonin atë politikë sot. Erën të ne, hapi shifrat e Istatit, hapi shifrat e Istatit dhe gjeje. Në vitin 2013 ka nikur 28.000, dhe në vitin 2018 ka nikur 32.000. Tani, në rrazit nga 700 në vitin kishim e sapatisht. Sot janë 18.000. Është vërtet, është vërtet. Është vërtet që mungojnë ata njerëz që thëdi në piramidën e popullsisë, dhe në popullsinë e Shqipërisë mungojnë, po, pra, popullsia e Shqipërisë nuk po rritet me ritmet e pritshme, as me ritmet e mbashme, po plaket, po është vërtet, por plakja po ndodh. Ke bon pra, tash ndoshta rritet. Zhvillimet demografike, popullsia një vend varet nga tre faktorë. Varet nga lindshmëria, vdekshmëria dhe migrimi. Dhe sot për sot, faktori kryesor që ndikon në plakjen e popullsisë dhe në paksimin e popullsisë në Shqipëri janë lindjet. Dhe prandaj, dhe po të shikosh diferencën në atyre që ikin nga viti 2013 deri në vitin 2018 do të shikosh numrin e ndikimeve të lindjeve. Pra, dhe prandaj është koha që duhet të zbatojë në shirin faktikale Kosta dhe para të lutem nga fat ju ato se jo të rrodhis një sekond. Po jo, do të lutem një sekond Kosta. Lindjeve i Itali. Para të lutem se po e prish komplet bashkëbisedim. Ju nuk po se asgjë, sepse nuk po dëgjoj asgjë. Mi fal, një sekond Fatos. Tu po diskutojmë për skemën e pensionit. Ti u po thon që po largojnë qytetarë shqiptar. Kosta po thotë që nuk po largojmë më pak. Fundi është që kemi më pak kontribues në skemë. 6000 kemi lindje, më 6000 lindje kemi. Pardon, në vit. 6000 në vit. Është turp. Trendi është. S'kem pasur një trendi në vit 6000. Trendi është, ne kemi. Gjithashtu Fatos, a mundet që të japim pak strukturën si mendojmë në fakt, ëh, mund ta kem gabim. Kemi plakje të popullsisë. Pra 65 persona që janë mbi 65 vjeç janë 14% e popullsisë. Në një dekadë janë dyfishuar. Kemi këtë që do të parë që kemi largrim të forcës punëtore, trend historik që vazhdo dhe ikë. Kemi lindje 6.000 të cilat bëhet në vit nga 20.000 që kanë qenë. Frika është që në të ardhme do kemi 1.000 me sahat apo jo? Përse për e skemës pensione? Numri kontribuesve me numri përfituesve është shumë i ullit, është 1.1 apo jo? Aqë? Tani, ky është diskutimi. Çfarë shqetësimi do kemi për tani? Ne po pyetja e misionit është ç'po ndodh me pensionin. Tani, nëse më lejo. Më pëlqeu ajo ideja jote Besart kur fole për mirën me sahat dhe dua ta shpjegoj pak. Është e vërtetë që 33% më pak azil kërkues ose si ta quajmë emigrant, njerëz që kanë ikur nga Shqipëria.
Po për arsye ekonomike. Për arsye, s'ka nikur turist. Për arsye më të ndryshme. Se turistët shkojnë edhe vinë. S'ka nikur, presupozoj. Kemi disa parametra shqetësues. Fatos, kemi disa parametra shqetësues. Kosta nuk ka rëndësi, për mua nuk ka rëndësi. Kemi disa parametra shqetësues. Për mua ka shumë rëndësi. Supozoj që nuk i ka asnjë që nesër. E zgjidh kjo problemin? Më fal. Mina me sa atë përmendte ka të bëj jo me faktin se janë larguar 33% më pak nga vendi në 2018 në krahasim me 5 vjet më parë. Ka të bëj me faktin se kërkojnë të ikin nga vendi. Jo 33% më pak, po 3 herë më shumë. Po. 176.000 veta kanë aplikuar. Jemi vendi me rekord. Për ku kanë aplikuar? Për votarin amerikane i dashur. Jo, duan të largohen para 5 viteve. Nuk është se votarin amerikane kishin aplikuar 210.000. Jo, jo, jo. Jo, jo, fali, këto janë irrelevante, krejtësisht. Janë irrelevante, fatos. Po shqetësimi, shqetësimi është për skemën e pension. Duan të largohen. Pra ju thoni, supozojnë që nuk duan të largohen, supozojnë që jemi njësoj. Kjo skemë është ashtu siç është. Mund të rriten pensionet në të ardhmen, po apo jo? Pra asnjë nuk do të largohet, jemi kaq njerëz në popullsisë që lindjet ja kaq sa janë, nuk ndryshon asgjë. Me skemën që kemi aktualisht, do ndryshojë sërish, do kemi rritje pensioneve, po apo jo? Ja 150.000 lekë që vaja çes me si po të shpjegoj tani me parametra që kemi me pensioneve të tapim matematikën aritmetikën se po e kuptoj rjedh gjak pse rjedh gjak nuk se aritmetikën si ekonomist skema do të thotë nuk e kuptoj e prurja skema e pensioneve gjakosh pse është kontribut se vazhdon të litet deficiti po këtë po pyes vazhdon buxheti unë dhash të dhëna 1.68 vazhdon 1.77 për balluar ata 660.000 të dhëna tregoj që nga 2013 në 2017 deficiti vazhdon dhe rritet pikërisht. Pra, dhe me rritjen e numrit të personave të shtuar. Ajo që është rritja e deficitit. Po, sepse deficiti në vetvete është 20%. Thash sepse rritet edhe numri i pensionistëve. 1.4, domethënë 140 milion miliard lek. Sot ju flasim. Por nuk e mohon njëri që rrit deficiti. Po ta mohon për një periudhë 1.7% që jo është që të rriten pensionet. Është vetëm rritja. Nuk mund të rriten pensionet nëse nuk shëndoshet fondi i pensioneve. Nëse s'ka fondi nga do rriten pensionet. Jo, jam dakord. Dhe nëse dhe që të rriten pensionet do rriten të ardhurat, do rriten kontributet. Dhe që të rriten kontributet do rriten do hyjnë, duhet të hyjnë në sistem ata. Ora duhet të futen njerëz në punë. Ai kanë informuar të kryejnë vende punë. Kryejnë vende punë. Ne punë nga 2014 kanë investime në Shqipëri. Produktiviteti ekonomisë. Këto duhet sepse më fal sepse këtu jemi 5 persona që diskutojmë dhe vetëm unë jam ekonomist dhe unë përpiqem të diskutoj ekonomikisht. Atëre po ta kthej unë ekonomikisht. Çfarë të themë? Ju flisni për shpërndarjen. Ju flisni ndihmë për pensionin. Shpërndarja të rish ka zgjidhje. Nuk rriten pensionet me dëshirë. Rriten pensionet me nëse furnizohen me kontribute. Do të themi një version tjetër atëre dakord. Po. Por më gjeni një vend. Në rinë ekonomi. Po për në ekonomi, sigurisht. Mos ka marrë të për të. Jo ekonomi do të rrallë. Po ç'a them unë? Ajo që u them, u them një rishi produktivitetin e ekonomisë. Dhe fot një koleg këtu që thotë, ama do ta marrë për të shëmbë. Ekonomisë do të rrallë. Atë tash ta marrë. Në mënyrë të arsimit të hapjes ekonomisë. Mirë. Po do të themi një vend, më thoni një vend i cili nuk ka subvencion nga shteti. Për pensionet. Ma gjeni njërin. Po kjo është është mund të jetë mund të jetë me po flasim. Ajo që po shpjegojmë ne edhe një herë për të rinë bashkuar, ka shumë ajo, të vogël. Ma e ka. Shumë të vogël. E ka. Edhe ja po tani po tani po kthehemi tash. Po kaloi oqeanin. Po tash tim. Po kaloi oqeanin këtë. Më tepër që duhet të ta marrim në konsideratë është një kur e bëjmë këtë gjë, një çfarë ke prioritet. Nëse ti ke prioritet rritjen e mirëqenies, fillon dhe ndërtoni të gjithë buxhetin në atë formë. Nëse ti ke ndër po jo. Po më le të them simit, se ajo ti jep mirë. Po po po, buxheti më po të bëj. Janë njëta gjë. Ekonomia. Edhe një herë tjetër. Sjell punë. Edhe një herë tjetër. Ju më po po flisni sikur kjo gjëja domethënë është e pranuam që kemi dhe një shtet, ose po të mos kemi shtetin, bësh vetë. Por ne po flasim që harroni ka shtetin. Po ç'është shteti? Ato të shteti. Po më nuk është. Kemë një dhënë ato para që mbledhti. Po sa bukur që u mblodhën me zotrinë nderuar të tash. Ne kemi pasoj, nuk e ke çka. Ata mbaroi një herë te Fatos. U mblodhët dhe meraku i madh ishte që t'ja u bëjmë gjysmën e këtyre dividendin. Pra, fitimin e këtyre njerëzve t'ja u përgjysmojmë. Pra, u kujdese për këta. Nuk u kujdese që një pjesë e këtij buxheti. Nga 15 e bëra 8. Po. Një pjesë e këtij buxhetit të shkonte t'u bënte 5% siç është premtuar arsimi. Po. Ose të rrisnin këto pensionet, sepse jeshin në të largët. Shteti ka ndihmuar zengjinët, shteti që ka qenë më përpara, po ky shteti ishte me këto të ardhurë, bile mi çik më pak të ardhurë.
dhe rriste nga 7, nga 8%. Pa e reformuar skemën. Po, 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 pa, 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 nuk e guxuam, nuk e guxuam neve se duhet trimëri e bërë, 70 plus 1 më duhet. Jo, si se trimëri e bërë, po da kështë njësur ju, problemi është tani, reformat e... Po e kështuar deficitin, problemi është reformat e gjithë vota. Nuk e reguluat, nuk reguluat deficitin e skema. Nuk e bëtë me të tëmë, e kështuar, këtë po të gjeni kompletarë. Se ma shpioni pak të pjesë, ma shpioni pak të pjesë. Nuk e keni bëtë reformën dhe e rritët deficitin më. Nuk është se keni hurë. Nuk ka zgjidhje. Do të shkruajmë. Akoma s'e keni kuptuar. Reforma ishte e vetmja mënyrë për të dalë nga ajo gremin që e bëmë juve. Atëherë ta themi me fjalë thjeshta për ta. Me lopatën me kazën me gërmuar ty. Dakor, fatos, mi mirë, po më po. Po, duke rritur pensionin dhe rroga, pa rritur produktivitetin që po ka zotëri. Pra, prandaj pensionisti për të flasur për ekonominë. Prandaj diskutojmë për ekonominë. Fatos, po ku e ka produktiviteti i pensionistëve? Pensionet dhe rroga duke rritur borxhin. E di më mirë se ti. E, kush? Po, edhe kapë dhe borxhet, po gjeshtë 3 më burr. Sa e kapë? 78. Sa kishin 2000? Bajte 78. Sa çonin 2013? Po sa bajte, mos sa bajte. Sa ke shkuar? Po për këtë kanë rritur atë më shumë se ju. Po ku i quan? Po fillesa gabimet i kishit ju. Ku i quan? Ë? Ju nuk guxuat. Me 1%. E po hove që nuk guxove ta reformosh? Jo më jo, nuk duhet reformuar. Edhe herë, duhet të bëni llafe. Ju frizove kostos për ditën e së shtatorit. Si është e vërtet? Po jo, si është e vërtet? Reforma prandaj nuk bën. Jo, jo, bën. Edhe një herë, reforma të heqin vota. Se reforma në përgjithësi nuk bën. Asnjë reformë nuk bën. Jeni gabim. Nuk e bëra. Jo, se bëra, sepse edhe kjo që është bërë nuk jep, sepse kështu siç është bërë, nuk jep rezultat. Asnjë mirë se ç'ishte. Jo, mirë se ç'ishte. Jo, është më keq për burr. Asnjë reformë. Po e tha mërë, sa po e shumë, nuk është më mirë. Atë borxhin e ke shtuar. Fitojnë më shumë njerëz. Po e ke shtuar me pensionin social. E ke shtuar me pensionin social. Dëgjoj, qeverit ndrobin, shikon, më lejo të shpjegoj. Botërore. Reforma, ligji, për ligji. Për sigurimin e ja ta që fatos se nuk po dëgjohet më. Ta shpjegoj edhe njerëzve. Është ligji që bëhet për sigurinë shoqërore. Si rregullohen marrëdhëniet e sigurisë shoqërore në Republikën e Shqipërisë? Ligji në vetvete nuk ndryhon te aritmetika. Ligji rregullon marrëdhëniet. Pra, thot, do të marrin pensione këta që kanë bërë këto 1 2 3 4 5. Dhe marrëdhëniet prodhojnë aritmetikën. Jo, kush e prodhon aritmetikën? Aritmetikën e prodhon ekonomia. Sigurisht. Çdo shtet që dështon në të dhënë zgjidhje problemit ekonomik i kthehet ligjeve. Dhe thot prit. Nuk ja dolëm dot të rrisim ekonominë. Nuk ja dolëm dot të mbajmë shqiptarët në Shqipëri. Çfarë do bëj? I kthehemi ligjeve. Këta ja dolën? Jo, një sekond. Po kush janë këta dhe ja ta? Se ti po flet për nuk kemi, ne jemi të gjithë. Kemi 25 ne jemi të 28. Jo, është njëjtë gjë. Jemi të gjithë. Problemi është, ke dështuar më pak se dështuam të dështuam. Mburu që kam dështuar. O fatos, të lutem. Po sigurisht. Ta mbaroj logjikën. Lutem. Pra, dështuam që të jepnim shqiptarëve një Shqipëri ku mund të jetohej dinjin me dinjitet, se shqiptarët kaj duan. Nuk duan të dëmë një, dhe ne sa heqë që dështojmë për këtë, dështuam për këtë, na u prish matematika, ju këthujem ligjit. Thot mirë besarë, dështoj për pensionit. Po pra po, dështoj që ne të mbajmë në pre, pra, kontributet e sigurimit shoqërore, një sekund pra, të rrisnim ekonominë, e cila doriste punësimin, e cili doriste pasën e kontributet. Po një sekund është pasoj, o fatos, të lutem më të gjohë, përse po më mikën andej, të lutem më burë. Pra, ne dorisim ekonominë, doritej punësimi, doritej kontributit do mbaje në fre deficiti. Nuk du mund të apim deficitin zero, po do të mbanim në fre. Dështuam, na e kënë shqiptarët, dhe tani qëfar bëjmë? I rikthehemi, nuk dështuam, nuk dështuam, dhe i kthehemi, i kthehemi, na e kënë shqiptarët. Nuk ka lidhje, nuk ka lidhje, kjo që thua ti, dështuam, pra, këtë dështuam. Dështuam. Po këtë dështuam, po kjo që thua ti, nuk ka lidhje. Nuk ka lidhje. Atëherë nuk ka lidhje. Si do e zgjidhni? Reklama dhe themi se është shtyrë si do e zgjidhni skemën e pensioneve. Shoh që tensioni është i madh sepse Pano thotë që është vetëm faji politikëve të gabuar që largojnë qytetarët. Kosta thotë që ka 200 mijë kontribues më shumë në skemë. Shqetësimi është për të ardhmen. Pra do flasim pak për të ardhmen për skemën e sigurimit shoqëror. Dhe jemi rikëthuje në pjesën e fundit e emisionit e ekopolitik. Kosta përflisim pak më parë, pikërisht përsa i përket numit të papunëve të punësuarve në skemë. Qëko tani, se përflasim për fluksin e emigrimit dhe ndikimin e skemën e pensione. Unë mendoj që fluksi i emigrimit sot, ata që emigrojnë sot,
nuk kanë ndikim në skemën e pensionit. Pse nuk kanë? Sepse, po e marim që sa ka rekur nga Shqipëria, ti marim të dhënat të mirë qenat të instatit, ka rekë 32.000 në vitin 2018, nga të cilët po marim që janë në mosh pune gjusma, tazëm 16.000. Ne në Shqipëri aktualisht kemi, base jemi gabuar, rreth 100.000 pa punë. Po e marim si shifrë të prafë. Pra, si do i të vi puna, që të mendosh ose të pretendosh që fluks, që ata që ikin, ndikojnë në skemën e pensionit, do të thot që ti ke papunësit zero. Dhe që do të thot që ti ke, që ti vëndet e punës që janë në Shqipëri janë më të shumëta se sa ata që kërkojnë punë. Gjë që nuk është e vërtet. Në Shqipëri, edhe sot, edhe për 10, edhe për 20 vjet, nuk do të ketë një lidhje të drejtë për drejtë midis fluksit e emigrimit, pra midis atyre që emigrojnë dhe fondit të pensioneve. Pse? Sepse vendet e punës që prodhon ekonomia janë më të pakta se sa nevojat që ka popullsia që është jashtë tregut për punë. Pra kemi rreth 100.000 të papunë. Më lehtë të kundështoj. Dhe bile, mund të kundështoj sa të duash, por ndikim në fondin e pensioneve, fluksi i emigrimit sot nuk ka në fondin e pensioneve sot. Por, po, është e vërtet, që po, ikën popullësia me re, etjera, ikën popullësia me formuar, që ka shpreji, etjera, por, pra që kryon, në ka efektet dhe ndryshme në të regun e punës, mungojnë profesionistë, etjera, por, që të thua që është kë shkak që e të rëndit, ose do pëtonë s'keme dhe se shqitë të ardhën. Unë e shkëve të ardhën që edhe për një të ardhën, jo 5 vjetë, 10 vjetë, 20 vjetë, në Shqipëri, fluksi e emigrimit nuk do të ndikoj në... Po s'keme pensionë, si e shqipëri për 10 vjetë të ardhën, që do ndodhi? Që do ndodhi? Tani, mendoj që në... Greqia dhe përbërë. Problemi... Shiko, problemi kryesor që ka... Jemi të gjithë, e të bërë të duhëm. Shëtër që të nukëse vëtë. Greqia 2.0, do me thënë Greqia e 2. Greqia e 2, po, do ishte ndodhë para 5 vjetës Greqia e 2, nëse kjo qeveri nuk do kështë ndjekur njërën e 2 rrugë. Së qeverit ndjekin 2 rrugë, kur qeverisin. Ose bëjnë reforma, dhe përgjithisht reforme dhe janë antipopullore, nuk ka asje reform që është përpopullore. Në fazës që Shqipëria, nuk ka. Dhe gjitha reformat janë antipopullore, sepse reforma të shëndoshin... Se antipopullore dhe ishte... Më antipopullore, jo popullore të jetë, po në thëmë troqë. Të luda. Pra, reformat nuk janë pro-popullore. Oke. Reformat bëhen për të shëndosh ekonomin. Dhe qeveria në gjithë, ose rrugën të bëjë reforma të shëndosh ekonomin, ose rrugën të njëjë popullësit dërisë pensionet, dhe që të trodisë ekonomin dhe që të vitë të shkondet dhe Greqia. Pra ndaj, politika... Pensionet mund të rritë nëse... Nëse do të vazhdojnë dërritën në kontributet, dhe unë mendoj që nga politikat e shtërënguara që janë zbatuar dërritani për rritjën e pensioneve, dhe të pagave, pjesërish, janë kryuar, mendoj që në ekonomi, ekonomisë të dinë më mirë, mund të janë kryuar rezerva që të ketë për rritjën e pensioneve të pagave. Ashtu si që mund të ketë rezerva, dhe për rritjën... Kur deficiti vazhdojnë të me dhe të njëjtë nga vitin vitë... Rritet, jo këmë marë vazhdojnë se është gabim. Deficiti rritet, por... Nëse deficiti rritet, unë, si person, unë do doja që të gjithë pensionistët e Shqipërisë të merin 2-er, 3-er, 5-er më shumë pensionistët e marin. Por nëse deficiti rritet, dhe nëse do të më pjusin, unë nuk do të isha që të rritet pensionet, sepse do jire i në e skema. Pa nuk mund të rritet pensionet, thonë. Në kushtet që e këti fondi pensionet, në kushtet e këtyre... A ka gjasë të ullin pensionet, Kosta? Jo, të ullin jo. Në të ardhën? Të ullin jo. Të ullin jo. Që të ullin pensionet... Rritet nuk një pensionet, s'ka kontribues, bëgjit a kontribues. Mund të ndodhin shumë gjitha në mënyrë hipotetike, por që të ullin pensionet, kjo nuk ka për ndodhë. Si ekonomisë të marim pasështë, që rezerva për rritje në pensioneve dhe për disa programet të tjera të mirë qenes, mund t'jen kryu e në të politika të shtërruarë dhe rritanishme, më këtë e mendoj. Dhe shumë shkurt, kemi folur më tej për balet të shifrash, dhe i thashti, më vjen keq sepse qëfar realisht duhet t'i jepni mesasht për cilin në ratë par vendimarzve që mund të shëndoshin skemën e pensioneve, në ratë të dytë atyre që duan të kenë investime për vendet të reja pune besartë në ekonomi, është i tilë. Skema e pensioneve në mënyrën se si funksionon sot të këtë ne,
nuk mund të shëndoshet, nuk mund të përmirësohet. Deficiti i kësaj skeme nuk mund të ulet, thjesht duke menduar se mund të ngresh me 2, me 5, edhe me 8% pensionet për një periudhë afatmesme, 3 deri në 5 vjeçare. Shihet pa mundur rritje pensionet në 5 vjet apo 10 vjet pas. Dua të them që zgjidhja nuk është tek rritja nominale e pensioneve. Zgjidhja është tek rritja e punësimit nëpërmjet krijimit të vendeve të reja të punës. Në rast se sot ne vim pas një viti ku janë nënshkruar 4 kontrata me formulën e famshme partneritet publik-privat për 713 milion euro nga buxheti i shtetit, unë do isha që më mirë një aks rrugor më pak, sepse një aks të punëson 700 punëtor sezonal, ndërsa ato para, në qofë se ti e qonë në sektorët me avantazh krahasimor të ekonomisë sonë, si bujësia, si turizmi, turizmi rural e merall, ata të japin, brenda një periudhe 2-3 vjeçare, rreth 20-30.000 vende të reja pune. Më falë, pra, dhe këto 30.000 vende të reja pune të përmirësojnë deficitin e skemës pensioneve dhe të japin një të ardhme për mënyrën se si mund ta përballosh në të ardhmen. Kjo është çfarë do bëniten kontribues. Sa, kjo është çfarë do dorin të bënin, por realiteti është jo, që ta bënte kjo qeveri dhe se bëri. Sakt. Dhe unë uroj që ta bëj për vitin për rishikimin e buxhetit të korrikut të 2019-s dhe për 2020-n e 2021-shit. Kjo më duket mua e ardhme besar, sepse pyetja jote ishte si e shikon të ardhmen e kësaj skeme. Sakt. Por kjo skemë tani do të vazhdojë të rrjedhë gjak. Okej. Për mua kjo është një nga skemat. Pa mundë të dy thonë që dhe fshë pa mundë të rritën pensionet të ardhme në skemi që kemi. Kështu u tha. Shiko, edhe e kam demonstruar, më 4 vjetë e pare nuk e rritën fare. Kjo nuk do të thotë që nuk vajti nga 62% ai borxhi në 70 e ca. Pa rritur fare pensionet, pa rritur rrogat asnjë gjë. Thjesht sepse e mori para dhe i shpenzove si të mbushmenia. Po të duke sa juar nga këtë skemë. Tash të lutem, borxhi ta un normalisht nuk do të bëri asgjë tjetër. Ta terrorizoj borxhin që keni ngelur. Ta terrorizoj borxhin e parë. Ta gjej kastrion. Po, gjetët juve aty. Ka të fjala për ju dhe ajo që është respekto njëri tjetrin, po. Ajo që është shumë e rëndësishme që të kuptojmë dashni është kjo rritet me një administrim të këtij buxheti më të mirë. Pa diskutim kjo rritet në pensionet. Gjatë gjithë kohës do të kemi buxhetin e shtetit i cili do të vendosi se ku do të i hedhi parat dhe një pjesë të mirë të parave do të i hedhi për këtë skemë. Kjo ka, nuk ka diskutim që kështu do të ndodhi. E rëndësishme që të kuptohet në gjithë të skemë që ndronë të fakti njërë që ne nuk kemi investime. Dhe po s'patëm investime, aq më tepër të huaja. Dhe po filluam të bëjmë rolin e njeriu që neve e kalujmë si me shaka. Shkojmë në Itali dhe ju themi atyre që hajteni në Shqipëri se nuk ka sindikata. Sigurisht që nuk do të vinë njëri. Dhe kjo është ajo që po vuajmë tani. Mbaruan edhe ato dy investimet e funda që i trashëgojnë nga qeveria më pas dhe ne nuk kemi. Dhe kotë që të flasim tani që neve do të fillojmë të ndërtojmë këto punësimet. Punësimet në zero, s'ke për të pasur. S'ke asnjë lloj. Dhe në vend që ta kish vëmendjen te ky fenomen që po ndodh. Dhe është depopullimi i Shqipërisë është një nga fenomenet më të këqija që i ndodh. Çdo gjë tjetër do mund të rregullohet. Depopullimi është shumë e vështirë. Për të mos thënë që nuk ndodh. Megjithatë, neve si po i përgjigjemi? Me neglizhencë fatale. Do hanim njëri tjetrin, po të qesë neve nuk do të kishim pasur këtë emigracion. Së është të vërtet. Ne kemi 107, 108 e kemi dëndësin. Atje ku po shkojnë shqiptarët në Gjermani është 200 e ca. E prapë se prapë pas ka vënd atje. Këtu me 100 e ca dëndësin, s'pas ka vënd. Pra nuk është të vërtet. Po se dhe polakët edhe kroatët kanë ikur. Janë në të njëjtin treg. Shqiptarët nuk janë në të njëjtin treg. Ajo që është dhe më e keqja akoma, qëndron tek fakti që ne jo vetëm që po emigrojmë, por ne edhe sapo që po mendojmë për ta futur në treg, pra se kemi futur akoma në treg, pra hyjmë në shkollë dhe është i investuar për tregun gjerman. Po marrim mjekët, po marrim infermierët, po na dalin dhe policët tani, të cilët po investojnë që pa hyrë në shkollë për të ikur në Gjermani. Pra, me taksat tona ne po bëjmë mjek për Gjermani, nuk është se ka ngelur Gjermania për taksat tona, por kjo po ndodh. Dhe ne po i përgjigjem me neglizhent. Po mbyllim syt, nuk ndodh fenomeni thot. Kan filluar gjutë huaja e bën gjermanishtën së bashku me fakultetin e atij sepse e kanë dhënë që do shkojë atje. Dhe doktorët nuk është se janë njerëz pa punë. Por nuk i ke krijuar shpresën. Dhe të vim tek fenomeni fundit, meqense po flisim për pensionet dhe kjo ka të bëjë me demografinë.
bëjmë dhe një... Në është të thua dhe si kryojt shpresa. Po ja, të themu, dhe më thënë. E para kemi serios, pra. Këto për që po themu, dherim të një është, nuk kemi serios. Pëm dhe një mbroqë këllë të fundit, dhe më thënë. Prandaj e mjekët. Dhe, ju themi tyre zotrive, po linde një fëmi të ashtë dhe marrësh 400.000 lekë. Që të duket gjë e keqe të stimulosh... Absolutisht është zero. Lindjen. Zero. Edhe në Verhoxha. Edhe në Verhoxha e kishte të qëndrushme, kur e vendoste që ta bënte këtë punë, në qofë se ishe me 8 fëmijë e sipër, a i tjep të lokë, pra e bënte të qëndrushme. Nuk të zgjidhë problemi. Kërë po tje pare, që po të bënte keqë? Qa thumër? Pse më me një herë zgjidhë problemi një fëmijë, që të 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 bënte jabi lokë? Pse më me një herë, 400.000 leke? Po si, nga do këmë me dhe përsinime dhe. Po, mas më tregoj problemin, të thua zgjidhjen. Po ky pra është. Deri tani diskutojmë problemin. Po s'pes më nuk po. Merë problemin, thua zgjidhjen. Se keni po tash, po qëse do e moderosh prapë edhe këtë, në rregull jam, nuk kam problem, po. Të njëjtë shaka bëhet edhe me doktorët. Do japim bonus e tham. Po qëse ai do shkojë në doktor. Rubik edhe në njërin tjetër nuk funksionoi. Po na vdesim. Pse ishte doktor? Iki se pse ishte doktor? Nuk funksionoi bonusi. Nuk do të funksionojë dhe kjo. Nuk merr vendimin një familje se nuk janë budallënë njerëzit. Që ti duke i dhënë 400.000 lekë janë të varfër. Po, është janë budallën, po janë të varfër. Po budall nuk është, është i varfër, por nuk do të thotë se është nuk e bën logjikën. Dgjoj, tani Kosta ka thënë. Nuk do të vendimin ai me 400.000 lekëshin tënd për pasur dhe një fëmijë më tepër. Sa një fëmijë kur e ka një në 15, ne themi do bëj 18 ditë dhe dalin në treg. Tani ne themi që në Shqipëri këtë lloj ulin shpëria. Bonusi e bëjnë norvegjezët, po e di si e bëjnë. Në fillim fare gjetë gati atë të fëmijës me gjithë atë setin e vetë që duhet të kujdesesh për fëmijët, deri sa shkon në shkollë, i ka falas të gjitha. Po pse në rëgjene, e ke paket. Po tani jo kështu ti me kalë të rëgjene, e do i thua shti që tani lindi juve tani, se ke 100.000 lekë nga u. Do talemi me njerëzit tani, të themi që jemi në rëgjene zhjitha. Unë mendoj, tani jemi para një fakti, jemi para një fakti, jemi para... Pra nda i kemi jekët. Ne jemi para një fakti që lindshmëria po ulet. Seriozitetin e qeveria vendosi incentiva për të rritur lindshmërinë. Tani kemi pse si është fakti. Është po një 400.000 lekë për fëmijën e parë. Jo, 400.000 lekë ose për dy fëmijë. Po pra po. Ajo e parë nuk është nëse për fëmijën e parë. Si është eksperjenca, eksperjenca botërore. Eksperjenca, si është eksperjenca botërore. Ka ti vetë zotëri nderuar ku flet me njerëz datë, thua, si ke lindë fëmijët i 1 nga 1 apo 2 nga 2? Po le tani këtë janë humore më. Nuk është eksperjenca botërore kjo, ai zgjidhje ka një gjë të tjetër serioze. Zonja e parave duket mungesë. Ka një fal. Ka eksperjenca të ndryshme. Nuk është zgjidhje kjo. Ka eksperjenca të ndryshme. E kishte 5 vjet. Nuk është zgjidhje. Se ju kujtoni se nuk është zgjidhje. Në një llogaritje natyrore. Nuk është fundi i zgjidhjes. Por është fillimi i zgjidhjes. Me 50.000 lekë. Është fillimi i zgjidhjes. Dhe tani me 400.000 lekë ajo funksionon. Edhe mos bëret rrugë. Jo, ndërpara nuk funksionon kështu. Tani kemi fal. Nuk më vjen para një familje. Pse kishte 50.000 lekë nuk më dilte, me 400.000 lekë do të dalim mua. Kjo do marr vendimin do bëj diçka tjetër. Jemi para një fakti që lidhshmëria lidhet në Shqipëri. E kam vendosur. Po paksojm. Njësoj me doktorët tani. Edhe doktorëve ju thënë që do të japë popullsia, edhe do shkojnë, nuk shkojnë. Do flasë për mjekët. Nuk shkojnë popullsia, nuk shkojnë. O Kastriot. E bën logaritë për të. Më fal. Po fal 4 herë tani. Kosta. Jo, po më thua të flasim. Në Shqipëri po paksohet. Dhe po paksohet sepse po ulen lindjet. Dhe qeveria më në fund dëgjoi ekspertët që i thanë, bëj politika pro lindjeve dhe politika pro lindjeve nisën nga mbështetja e lindshmërisë. Pra, mbështetje financiare. Dhe ideja ishte kjo. Ka eksperiencë, eksperienca botërore. Ka eksperiencë botërore që nuk funksionon. Me pagesa dhe incentiva të tilla. Ka eksperiencë faqe që s'ka rezultuar suksesshme. Ka shumë eksperienca. Kanadaja, Australia, gjithnjë ku kanë bërë bonuse. Ky është fillimi. Dhe është më keq se po. Ky është fillimi dhe kjo nuk funksionon. Po është çfarë eksperiencë? Është eksperiencë që ka dëshmuar që nuk funksionon. Po kërkon me këtë. Edhe në Shqipëri nuk ka funksionuar, pra ka shpjeguar në Shqipëri. Jo më të marrë. Ti kërkon të zbotosh standarde norvegjisë. Jo më. Po mos u ta më njerëzit tani. Po jo më, ju ka dhënë ky është fillimi i zgjidhjes. Unë jap 400.000 lekë. Ky është fillimi i zgjidhjes. Nuk bën ajo. Pra ky është fillimi, nuk është tërë zgjidhja, po ky është fillimi i zgjidhjes. E bukur është i vetë të pasionitetit aty. E dyta. E dyta përmendë mjekët. Ajo tha bonus. E dyta për unë thash bonus apo ju e thatë bonus. Përmendë mjekët. Përmendë bonusin e mjekëve. Është vërtet që mjekët kanë bonus. Dhe po të llogarisim bonusin e mjekëve që kërkojnë që mund të shkojnë të shërbejnë në periferitë të Shqipërisë, mund të shkojnë
Nuk i rrit skema, skema është konfirmimi i rritjes politike. I rrit ekonomia. Një sekond. I rrit ekonomia. Do të them do të them pak, do të them. Nuk ka asnjë qeveri që nuk do të rrisë pensionet, se pensionet përkthehen në vota. Po po. Tani po si bëhen me lekë do të çapon dorë. Pensionet i rrit ekonomia. Me 20 mijë lekë s'ka nevojë të tani. Një sekond. Ka nevojë pak. Nisë diskutimin. Më fal të mbaroj. Jo rritja ka të. Tani nisë diskutimin për pensionet. 6-7. Ta nisësh diskutime për pensionet, nga dëshira për të rritur pensionet, gjasoj me atë fëmijën që shkon në dyqan e lodrave dhe thotë dua lodër. Që të marrësh lodër, duhet të prodhohet lodra. Që të rriten pensionet, thash, duhet të rriten fondi. Që të rriten fondi, duhet të rriten kontribusit. Që të rriten kontribusit, duhet të hapen vende pune. Që të hapen vende pune, duhet të rriten ekonomia. Që të rriten ekonomia, duhet të prodhohet autoritet. Kjo është rruga e rritjes pensioneve. Rritja ekonomike dhe produktiviteti ekonomik. Që ta vazhdoj. Ajo dëshira pasaj për rritjes pensionit është fëmija në dyqane e lotrave. Do t'i kthejmë skemës madhe. Kosta tha që nuk kanë efekt, nuk do kënë efekt emigrimi, nuk është e vërtet. Ata që emigrojnë sot, janë ndryshe nga ata që emigrojnë në 1991 dhe shumë ndryshe nga ata që emigrojnë në 1997 apo në 2011, 2009, 2011. Ata sot po ikin fuqi punëtore e pastër. Njerës që sot janë kontribus në skemë, njerës që sot kanë një punë, ma dhe në shumë raste kanë të mirë punë. Kemi 100.000 të tjerë që presi të zë vëndet të tyre. Zië vëndet, nuk ka vëndet poshtë në ekonomi në Shqipërisë. A e që ka fituar atë vëndet punë. Nuk ka vëndet poshtë në ekonomi që të mëzje në njerës. Më lërë të ta shpjegoj. Pra, në Shqipëri ka të papun, dhe jo e të në punë e bosh. Më lërë të ta shpjegoj. Kjo shpjegimi? Nuk jam të punë. Të gjitha tjere pasaj janë të qurë, janë politik. Shpjegimi është kjo. Në Shqipëri ka më shumë vënde. Në Shqipëri ka të papun, apo ka vënde bosh në ekonomi? Po ta shpjegoj pëse ke gabim, ja e kurios. Nuk kam fare gabim. Ka 100.000 të papun, që mund të zëmë dhe punës. Këta që po e ikin që thua ti, dhe Kosta këtë nuk kupton. Ekonomia shqiptare ka 600.000 punësuar në punë me varësi vertikale dhe ka rreth 420.000 persona që jetojnë në punë me vetë punësuar. Pra, nuk mund të zëvëndsohen, si shtot Kosta. Mund të zëvëndsohen atë varësi vertikale. Ata po mund të zëvëndsohen. Sa janë ata? 400.000. Sa janë ata varësi vertikale? 600.000? Jo, ja 400.000 njerës jetojnë. Jo, jo, ata që të punësuar me pak. Janë 130.000, janë 100.000 biznese të vogla me 2 të punësuar. Sa janë të punësuar me pak në Shqipëri? Po janë 400.000 të punësuar me pak dhe 220.000 janë punësuar pa pak. Pra që vetë punësohen. Por në Shqipëri janë 1.100.000 të punësuar, që bëjnë të tjerët? Jo, jo, ata janë punësuar, nuk janë të punësuar, ata janë njerës i merë me punë, që thotë i statit. Të punësuar që kontribuojnë në skemë, Mos e katro, ja 750.000, ta lexoj. Jo, nuk e katro. Ata ja 750.000 të punësuar. Që parë, një sekondë po ta them tani, sepse më thënë që janë 1.100.000 të punësuar, janë 700.000 kontribuës në skemë dhe janë 400.000 rreth 400.000 që janë të punësuar por nuk kanë pranë bazën e shifrave. Se tani po shifrat, ju lutem. Po them që janë 450.000 janë të punësuar në hierarki vertikale dhe janë 250.000, 300.000 njerëz janë punësuar, të vetë punësuar, pra kanë biznese të vogla. Ai ka një lokal, ai tjetri ka një dyqan, ai tjetri ka një. Po dil, dakord, dil në. Dhe këta që po ikin një sekond pra, ta mbaroj, patos se di që do të ikësh.
Jo, nuk dua t'iki. Po le, po le. Dëgjoj zgjidhjen tënde. Po dëgjoj prapë, duhet të presim. Po më vetëm shifrë. Tani, këta që po ikim, dhe po ja thoj Akostës, nuk është e vërtetë që mos zëvendësohet kaq lehtë. Ka njerëz me. Unë jam me Fatos faktikisht. Pritja ime është kjo skem, është e qëndrueshme apo jo si mund zgjidhet? Atëre, kush është zgjidhja? E parë. Këto pjesë po. Janë në dy plane. Plan ekonomik, plan fiskal. Në planin ekonomik, ti duhet të bësh mundë të shtirosh ekonominë nga ngërçi që ka kapur nga monopolet. Që është vullneti politik. Është vullnet politik. Pjesa fiskale? Dy, duhet të bëhesh atraktiv. Të mos ndryshosh më ligje e paketa fiskale çdo vit. Tre, administrata shtetërore duhet mësoj të sillet me biznesin. Katër, duhet parë se ku rrjedh biznesi. Ku mund të fitohet lek? Ku mund bëhet? Jo duke zgjedhur politika klientelistë, jo duke menduar nga strategji. A nuk është strategji zhvillimi? Një sekond fjalë ekonomia s'ka përdorur akoma në fiskalit. Po. Lutem. Më në fund po tregon diçka lidhur me idenë që ka për zgjidhje. Pra. Më në fund po flet po pra, ky është fundi. Me një farë bazë. Fundi. Jo, dhe po them, dhe po them. Që fillon me bazën. E pesta. Shfrytëzimi gjithë avantazheve krahasuese që kemi ne. Pardon, këto janë gjëra që do duan kohë, do duan 10 vjet, 10 vjet. Aktualisht ke skeçin. Po bën atë hapje tregu, do të ketë efekt. To duan hapje tregu, do kohë që të ketë efekt. Dakor jam me ju. Po jo, fiskalisht. Po sa ka efektin hapja tregut? Për një muaj. Hapja tregut e ka për një muaj. Okay. Hiqja gërçin tregut e monopolit dhe ta themu se sa për sa hapet tregut. Kjo skemë pensioni që kemi aktualisht. Ecim pastaj. Është minuta e fundit. Shkojmë nga fiskalja. Në fiskale. Lekët që ke për të prishur, për të shpenzuar, prishim me mendje. Prishim me mendje, jo me zemër të keqe. Mos i çoj lekët në koncesione në aty. Rregulloje që të kontribuosh me ato lek buxheti për të qenë kontribus me ekonominë e vendit. Kjo është fiskale. Faleminderit. Jo, kjo është orientim i buxhetit në bazë të mënyrës së alokimit të investimeve. Po çfarë buxheti? Fiskalja është diçka tjetër që zotria haroi. Në rast se e ke tatimin mbi fitimin 50% të shtuar nga 1 janar 2014, në korrik 2019 kthehe bëhet 10% do të fitosh çfarë ke investimet tuaja që i pëlqejnë. Ju falenderoj të katërve që ishin në studio, Kastriot. Faleminderit Pano, faleminderit Fatos dhe Kosta. Atë diskutimi rrit me këtë libër për kthimin e rritjes ekonomike në mirëqenie. Pra, çfarë dëgohet shpesh herë që kemi padur rritje ekonomike 4%, ajo që munduam të kuptojmë, nuk e di sa ja dolën faktikisht, se u bë diskutimi edhe pasionant, shifrat të munguan shpesh herë. Diskutimi është i tillë që pensionistët nuk kanë patur rritje të pensioneve në 4 vitet e fundit në terma real, pra fuqia e tyre blerëse ka mbetur e njëjtë. Dhe shqetësimi është, duke qenë se shumë shqiptar po largohen nga Shqipëria, kjo skemë në të ardhmen ka nevojë për rishikim dhe nuk dihet nëse do të kemi rritje të pensioneve të paktën në 5 vitet e ardhshme. Natë mirë.